Gjatë muajve të kaluar ju kemi prezantuar tri prioritetet kryesore që do t'i realizojmë gjatë mandatit tonë në Prishtinë. Përveç ujit, qerdheve dhe trafikut, së bashku me ekipin tonë do t'i realizojmë edhe këto pika. Vendosjen e rendit në planifikimin urban, tregun e prodhimeve vendore, programin e banimit të përballueshëm, bashkë me të gjitha pika tjera të planit tonë për një Prishtinë më të mirë. Të gjitha këto pika do t'i vendosim në këtë fletush këtë vogël për të rëndësisë së madhe. Ju ftoj që ta mbani me vete dhe për secilën nga këto pika të na kërkoni llogari personalisht gjatë mandatit tonë në kryeqytet. Kur ka ekip, vullnet dhe përkushtim, ka ndryshim. Voto 61, Shpend Ahmeti, për një kryetar të ri. Fillojmë të parën me furnizimin e pandërprerjes me ujë. Ju ndoshta e dini që unë kam folur pandërprerje për ujin gjatë fushatës. Sa që më kanë quajtur nga një herë edhe është autolarje shpendit. Për shkak se aq shpesh e kam përmendur ujin, sa që kam thonë, ej me këtë ujin, po flasë për kundërshtarët politik, nuk po flasë për qytetarët. Se zonë e di që nuk ka banor të Prishtinës i cili nuk balafaqohet me këtë problem. Dhe më përpara ne si edhe rrugën që dikush nga quaj si trake Prishtur, ku do të flasim për ujin, ku do të themi uji dhe vazhdimisht uji dhe sa pasjevë këtë problem. Dhe kërë kemi studuar probleme, ne i kemi parë një problem kryesor që e ka Komuna Prishtinës. E ajo është që ne prodhojmë mjaftu shumë ujë, por prej ujësjelës dhe të qeshtë e tona në përshtëpi nga humbë 55% e ujë. Nuk faturohë. Ose humbë në kjy patë vjetër, ose humbë në kjy që ilegale, ose humbë në korupcion e në vjetër. Pa e regullu këtë problem të 55% të ujë të humbën, ne nuk do të asjelin problemin e ujë. Pa marë parasysh se sa fabrika të tojë. Është projekti i Aqesioni Zhvillimor Gjerman KFV, i cili naturisht po shpenzëm po thuaj se 50 milion euro për të ndihmuar Komunën e Prishtinës, por këtë duhet të përcjellim me një program 24 milion dhe këtu i kemi gjitur të 3 pika të cilat ne sotohet. E para është, që do të bëjmë tërsimin e humbjeve në vjetë në qdo lashtë. Kjo, si pas të gjithë, ekspertve të ujit, thonë se është e mundshme, është e nevojshme, dhe është domosdoshme për ta bërë. Kjo do të thotë se në çdo lagje do të kemi maci zonal që do të vlerësojë se sa ujë po vjen në lagje dhe sa po faturohet. Me këtë saksim do të arrijmë se në cilat lagje na humb më së shumti ujë. Për shembull, zyra auditorit në raportin e vet të auditorit për Komunën e Prishtinës thotë që shkolla e Tardanis, që një kohë të gjatë kishte marrë fatura të ujit që ishin shumë fish më të mëdha se çdo shkolla tjetër në Prishtinës. Dhe ishin thënë komunës se diçka nuk është në rregull, ose ka korupcion, ose ka ndaj problem tjetër me të fakulturë. Dhe kur kanë shkuar, kanë pa shkollë të analise, kanë gjetë një qeshme në fëtrume cilë a bjerë të ashtë mështë 7 vitë. Dhe ajo është ujë humbë. Sa qeshme të tila ka në Komunën e Prishtinës? Sa kypa ka në Komunën e Prishtinës që nuk e dhima s'ku po në shkollumi, as nuk ma të shpenzi. Për të arritur këtë, ne do të bëjmë vlerësimin e humbjeve në jetë në çdo lagje, më pastaj planin e investimeve kapitale cili nevojitet për parë se ku duhet të intervenuar dhe tre natyrisht duhet të realizojmë këto investime. Ne kemi thënë që me këto program, me këtë plan aksional, me në 24 muajve, dhe gjithë banorët të Prishtinës që janë momentalisht të pyshur në jetë, do të kenë furnizim të pandër drejtë me ujë. Unë e thash që përgjegjësia është e frikshme, si duket ka qenë e frikshme edhe për pushtetin aktual. Sepse kur e kemi ngritur në problematikën e ujit, ata njëherë kanë thënë, nuk është kompetencë jona, kjo është kompetencë ujësjellësit. Pastaj kanë thënë, është kompetencë jona, por ujësjellësit e ka marrë shiku. Dhe pastaj në fund thanë, jo, nuk janë vërteta, në vitin 2016 ne do të kemi ujë sepse kemi projektin dhe planin. Domethënë, e kuptojmë ne që përgjegjësia është e frikshme për disa, edhe më shumë se sa që duhet, nuk kanë qenë gatshëm ta marrin përgjegjësinë, prandaj për neve kjo punë është më e lehtë dhe jemi më të lirë që ta marrim këtë përgjegjësi.